Avokatët vijojnë protestat për të kundërshtuar hartën e re gjyqësore. Në Pogradec, përfaqësuesit ligjor u mlodhën para gjykatës duke kërkuar që autoritetet të marrin në konsiderat kërkesat e tyre. Ata paralajmëruan për shkallëzim të grevës deri në pezullim të licencave nëse do të miratohet harta e re. Një nga fazat e para të përshkallëzimit të protestës, pasi përshkallëzimet do të vazhdojnë duke i bojkotuar tërësisht masat e sigurimit, duke tërhequr listat e avokatëve kryesisht, gjithashtu duke pezulluar dhe licencat tona për të mos ofruar me asnjë lloj shërbimi apo ndihme juridike në atë që përfshin fusha avokatisë. Për çdo qytetar i cili është duke ndjekur një proces gjyqësor dhe i shtyhet një seancë, është një dëm që i shkaktohet. Por nëse e llogarisim me cili është dëmi që i shkaktohet komunitetit dhe qytetarve, nëse do të mbyllet gjykata e rrethi gjyqësor Pogradec, nëse do të mbyllet gjykata e apelit Korçë, atëherë këto dyja nuk i vendot dot në peshore sepse dëmi është shumë i madh. Protestës ju bashkuan edhe qytetar të cilët kanë procese gjyqësore në gjykatën e Pogradecit. Ne vite gjysëm në seanca gjyqësore. Tani po na shtyhen akoma dhe më shumë për mungesë të avokatëve. Nuk jemi dakord që gjykata e rrethit Pogradec të shkrihet, të shkojë në Korçë. Jemi të pamundur të ndjekim seanca gjyqësore në Korçë. Sa kosto është për ju? Sa ndikon te ju? Ndikon shumë, sa ne nuk e përballojmë dot. Efekti është kaq i madh tek ne, jo vetëm për kohë, për lodhje, por edhe për shpenzime. Apelin e kisha në Korçë, tash i duhet vetë te Tiranë. Harta e re gjyqësore parashikon shkurtimin drastik të gjykatave të shkallës së parë të apelit, si edhe të asaj administrative. Qeveria dhe Këshilli i Lartë Gjyqësor thonë se kjo reform nuk prek shërbimet thelbësore ndaj qytetarve.